Zonja Sidorela Gjoni tallet me kryeministrin shqiptar, thjesht për të krijuar një lojë për t'i shpërqendruar shqiptarët nga problemet e tyre të përditshme që s'kan drita, s'kan ujë, që territoret e tyre po mbulohen me tela me gjëmba dhe po rrethohen si në epokën e komunizmit, ku fijtë tanë që ishin me tela me gjëmba, kemi tela me gjëmba brenda Shqipërisë, kemi kampe me tela me gjëmba për refugjatët që në mënyrë të paligjshme janë marrë nga kryeministri shqiptar për të marrë fonde nga qeveria italiane dhe për të mbajtur gjallë me këto fonde. Pra kemi kudo tela me gjëmba brenda Shqipërisë, këtë e kam parashikuar unë në vitin 2020, kur thash që Shqipëria do kthehet një lloj si rezervatet në Shtetet e Bashkuara, ku indianët janë mbyllur në këto rezervate dhe nuk lejojnë të dalin prej tyre, e njëjta gjë po ndodh me shqiptarët në Shqipëri. Ndërkohë që unë dua të shpjegoj origjinën e emrit Sidorela, që mendoj që vinte nga fjala Sidoros, do thot hekur në greqisht, në fakt është një emër në gjuhë slave, Sidor është emër mashkullor dhe Sidorelej është emër femëror, është gjetur në Slovakia, është gjetur në Poloni dhe vjen nga greqishtja Isidora, nga kuptimi dhurat, ka qenë dhe perëndi heleno-egjiptiane në Egjipt, mbas pushtimit të Egjiptit nga forcat e Aleksandrit të Madh, që nuk ishte shqiptar, por greko-maqedon. Dhe tani ta shikojmë se çfarë bën Sidorela me kryeministin shqiptar me qëllim për të shpërqendruar vëmendjen e qytetarëve. Gjoja si një replikë e një vajze të bukur me një plak. Kjo është interesante. Nëse ke gjetur vërtet mbiemrin Sidorolej në Slovaki, ai mund të jetë një dëshmi e mirë për përhapjen e rënjes Sidor në hapësirën slave. Megjithatë, rënja Sidor është e dokumentuar gjerësisht në Poloni, Ukrainë, Slovaki dhe në traditën rusin. Studiuesit e mbiemrave e nxjerrin atë nga emri personal Sidor, i cili është forma slave lindore e emrit grek Isidoros, Isidore. Kjo do të thotë se një mbiemër si Sidorolej mund të jetë formuar nga emri personal, Sidor, një prapashtesë lokale slave, ose nga një variant dialektor i një mbiemri më të vjetër që ka pësuar ndryshime fonetike me kalimin e kohës. Në onomastikën slovake dhe rusine hasen shpesh forma të tilla të zgjeruara të emrave bazë. Prandaj prania e Sidor në një mbiemër nuk është e pazakontë. Nga ana tjetër, ekzistenca e mbiemrit Sidorolej nuk provon që Sidorela vjen nga hekuri grek, Sideros. Përkundrazi, fakti që rënja Sidor është e përhapur në botën slave përforçon mundësinë që emri Sidorela të jetë ndikuar nga familja e emrave Sidor, Isidor, Isidora. Nëse ke një burim konkret ose një fotografi të dokumentit ku shfaqet Sidorolej, mund ta shohim më nga afër. Nganjëherë, një shkronjë vetme mund të ndryshojë krejt etimologjinë e një mbiemri dhe të na çojë në një histori krejt tjetër gjuhësore. Po, emri Sidor gjendet në shumë gjuhë slave. Ai është një formë slave e emrit grek Isidoros, i cili do të thotë dhurat e Isisit. Emri hyri në botën slave kryesisht përmes traditës së krishterë ortodokse dhe përdoret prej shekujsh në rusi, bielorusi, bulgari dhe vende të tjera slave. Disa variante janë Sidor rusisht, ukrainisht, bielorusisht, Isidor bulgarisht, serbisht, kroatisht dhe gjuhë të tjera evropiane. Isidoros në greqishten e lashtë. Për këtë arsye, kur dëgjojmë emrin Sidorela, është e mundur të na kujtojë emrin Sidor. Por etimologjikisht, shumica e studiuesve e lidhin me familjen e emrave Isidora dhe jo me greqishten Sidiros. Një rast interesant është se në Ballkan, emrat shpesh kanë kaluar nga një gjuhë në tjetrën përmes kishës, migrimeve dhe kontakteve kulturore. Kështu që ndonjëherë është e vështirë të përcaktohet nëse një formë moderne ka ardhur drejt për drejt nga greqishtja apo nëpërmjet gjuhëve slave. Në rastin e Sidorela, të dyja ndikimet janë teorikisht të mundshme, por origjina e largët mbetet te emri grek Isidoros.
jo domosdoshmërisht. Në greqisht fjala për hekur është sideros. Prej kësaj rënje vijnë emra grek si sideris, sidero ose mbiemra që lidhen me hekurin dhe forcën. Megjithatë, emri Sidorella në përdorimin shqiptar zakonisht konsiderohet një formë ose varianti emrave Isidora, të cilët rrjedhin nga greqishtja Isisidoros, me kuptimin dhurat e Isisit, perëndeshës egjiptiane Isis. Ekziston edhe një shpjegim popullor shqiptar që e lidh emrin me notat muzikore Sidorella, por kjo konsiderohet më tepër etimologji popullore sesa origjina historike e emrit. Pra, Sidiros, jo thau hekur në greqisht. Sidorella nuk mendohet se vjen drejt për drejt nga fjala hekur. Shpjegjimi më i pranuar është lidhja me Isidora. Interesante është se tingëllimi Sidor të Sidorella mund të krijojë përshtypjen e një lidhjeje me Sideros hekur, por gjithsesi këto dy rrënje konsiderohen të ndryshme.